Ish-drejtuesit të ushtrisë zhvillimtare të Kosovës duket se do të lirohen nga paraburgimin e Hagë pas më shumë se një viti për të gjykuar në gjendje të lirë. Sinjali pozitiv ka ardhur nga gjykatësi i procedurës paraprake në gjykatën speciale Nicolas Guillou, i cili ka urdhëruar policinë e Kosovës që të japë informacione të detajuara lidhur me aftësinë e saj për ta garantuar sigurinë e mjaftueshme në rast të lirimit me kusht të katër ish-zyrtarëve. Avokatët e ish-presidentit Hashim Saçi, ish-kryeparlamentarëve Kadri Veselje Jakup Krasniqi, si dhe ish deputetit Recep Selimi, kanë kërkuar që klientet e tyre të lirohen me kusht dhe të ruhen nga policia e Kosovës. Gjykata speciale thot në një njoftim se policia e Kosovës duhet t'i njoftojë brenda 2 javësh nëse mund të garantojnë lirimin e tyre. Më 25 qershor dhe 2 korrik, gjykatësi i procedurës paraprake urdhëroi vazhdimin e paraburgimit për 4 ish shkrerët e UÇK-s. Gjykatësi i procedurës paraprake urdhëron policinë e Kosovës që të japë informacion në lidhje me autoritetin dhe aftësinë e policisë së Kosovës për të kufizuar lëvizjet e individëve që i nënshtrohen lirimit me kusht, monitorimit dhe kufizimit të individëve të tyre, thuhet në njoftimin e Hagës. Kërkesa vjen një javë pasi policia e Kosovës është shprehur e gatshme të zbatojë urdhrat e gjykatës speciale, nëse i kërkohet nga Haga.